Media kroate veçer një listë ka shkruar sot për njohjen e pavarësisë së Kosovës nga Siria. Sipas kësaj media, ky vendim i Damaskut zyrtar është një dush i ftohtë për presidentin e Serbisë për shkak të raporteve të mira ekonomike dhe politike në mes të Sirisë dhe Serbisë. Për Aleksandar Vučićin, i cili gjatë viteve të fundit ka këmbgulur në ruajtjen e marrëdhënieve vëllazërore me Damaskun, ky hap vjen si një dush i ftohtë. Vendimi i qeverisë siriane për të njohur pavarësinë e Kosovës përfaqëson një nga goditjet më të rënda në politikën e jashtme për Aleksandar Vučićin vitet e fundit. Veçanërisht bëfasuese është që Siria në udhëheqjen e presidentit Bashar al-Assad për vite me radhë kishte refuzuar ta njihte Kosovën kryesisht për shkak të marrëdhënieve të ngushta me Moskën dhe ndikimit të presidentit rus Vladimir Putin, shkruan veçer një listë. Sipas medias kroate, Serbia, e cila nuk ka vendosur sanksione ndaj Sirisë pavarësisht kërkesave të perëndimit, ka mbajtur marrëdhënie të mira politike dhe ekonomike me Damaskun. Së bashku me Rusinë dhe Iranin, Siria ishte ndër vendet e rralla që mbështeste fuqishëm integritetin territorial të Serbisë. Pikërisht për këtë arsye, njohja e sotme e Kosovës nga Damasku shihet në Beograd si tradhti dhe një goditje serioze për politikën e jashtme serbe. Njohja e Kosovës nga Siria është formalizuar gjatë një takimi në Riyadh, ku morën pjesë princi saudit Mohammed bin Salman, presidenti sirian Ahmed al-Shara dhe presidentja e Kosovës Vjosa Osmani. Ministria e jashtme e Sirisë ka konfirmuar se në takimin tre palësh është folur për thellimin e mirëkuptimit të ndërsjellë dhe hapjen e kanaleve të reja të bashkëpunimit. Siria pret me padurim vendosjen e marrëdhënieve diplomatike me Kosovën dhe zhvillimin e bashkëpunimit politik, ekonomik dhe kulturor për arritjen e interesave të përbashkëta, thuhet në deklaratën e Ministrisë së Jashtme të Sirisë. Në Damask theksojnë se kjo është pjesë e një politike më të gjerë të hapjes ndaj botës dhe të forcimit të marrëdhënieve miqësore me të gjithë popujt.